good is gone. Përshëndetje të gjithëve, shtë takimi jonë i radhës në Star 3. Sot do jetë një puntat krejtësisht të veçantë. Një vajzë krejtësisht të vogël ka bërë jehon, mund të themi jo vetëm në portale dhe me tjatëros në Shqipëri, por edhe jashtë vëndit. E të mëndohë që është vetëm 19 muajsh, fotot e saj të postuar nga mami të cilët një bukuroshe e vërtet dhe pikërish do t'jemi në një lidhje direkte me mamin e Azalia Elezi. Përshëndetje dashur. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën, e vlerësojmë shumë. Ndërkohë shikojmë në këtë moment edhe bukuroshën që vazhdon për të ngrënë. Bravo, që unë ka ushet mirë, Suela, po jo? Ushet në këtë moment edhe është një snak një biskot që të rinte, sa ishte po mutën të ambash në dajën, edhe pa diqan gorë. E ku ta marrësh pas ke pasur fat them të drejtën, sepse gjithmonë pak nëna tangon për pjesën e ushqyerjes, por ti që nuk ke me fat. Po, tani i kam dhënë një biskot dhe cili është ai fëmijë që si do ëmbëlsirë. Absolutisht po. Ndërkohë rikthehemi te tema dhe arsyeja e intervistës së bashku. Ka pushtuar rrjetet sociale jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit. Sidomos intervista që ju dha një media kaq të njohur në Angli, e prisje gjithë të Suela? Nuk e prisja, sepse nuk ishte një ide jona ose një qëllim joni që Azalia të rrinte në mediat britanike apo edhe në përbot, në për gazeta. Një ide jona ishte thjesht të ndanim atë që po përjetonim me njerëzit duke postuar gjërat në Instagram, kjo ishte gjitha, më falni. Jo, s'ka po problem, ne po e shijojmë në maksimum tek po e shikojmë, e dashur vazhdo ti, e akoma vogël për të kuptuar intervistat. Po, edhe basa ne, por gjithsesi, është një gjë shumë e bukur që ne me vërtet jemi të kënaqur nga kjo, se dikush e ka vlerësuar, jo vetëm familjarët. Kemi parë gjithashtu që përveç faktit të intervistës që bërë një buj, por duhet të theksojmë faktin që Azalia kishte filluar në përmedia të Rose, Shkreta dhe Sanet, cilët ka shkruar një artikull jashtëzakonisht të bukur, por si reagove në momentin që shikove që më në fund gjithçka e nisur rastësore nga ana juaj përfundoi në një jehon të madhe tashmë? Momentin që Azalia u bë jehon në mediat britanike, ishte një bum për mua, që nuk e prisja edhe nuk dija se të reagoja. Të në drejtën isha dhe shumë e stresuar se mos është një hapë shumë i shpejt dhe kjo është shumë e vogël, por nga që erdi e vlerësoj. Ndërkohë të dëgjojmë Azalean që pa tjetër donë mamin, nuk ka faj. Ndërkohë nuk ka problem, Suela, lëra ashtu dhe të shkoj të vi pa problem, ku është harmonia fëmijës edhe misioni bëtë edhe më i bukur? Po, ashtu është e pa mujtën, si që të thash, të ambasht një vend, se si du mos kur jenë është të vijer, do t'i shte shikon të lëtën të saj dhe gjërët të saj, dhe do si do i vesh. Edhe është e pa mujtën të amë, të t'i thosht të bësh një dë gjës, është vish në 19 mujshë dhe kupto, por së sërse bindet dhe e shumë. Aje që me bënë mua përshtypi është fakti sa mirë që ndronë, sa mirë po zonë, apo e ke shumë vështirë pas shumë shkrepjeve? Është, nuk, momentin që ne po zonë, Azalia po zonë, ne mundohemi që tjetë një lojë për të. E transformojnë një lojë, momentin që është duke luaj, to i bëjmë bubbles, ta si bushiqat të vejgjel, ose me topa, ose me kukla dhe mundua mund ato momentet e saj ati kapë pasaj. Është pak duhet disa shkrepje. Si nisi gjithë shka, pavarësisht se maqa kam dëgjuar këtë tënë që ka nisur gjithë shka në mënyrë rastësore, por duke filluar që nga shkrepjet e para, kur Azalia ka lindur, ndoshta që atëherë e kishe mënduar që pak e shumë do e kthej një blog personal të vajzës, apo rrjedhi gjithë shka natyrshëm? Të thëmë të drejtën, në shumë e vërtetë e që ka të kejtë gjuar, sepse erdi gjithë shka natyrshëm. Të filluam tjeshtë bënim foto, t'i bëja foto, t'i kisha kujtim, dhe ndonjë që ishte shumë e bukur e postoja në Instagramin tim personal, që kishim faqe private, dhe pastaj
pam edhe në momentin që ne kishim private, pam shumë faqet bebave, të filluar të shumë të mëlaja, me mirë aplikime, pam fotot e vajzës tonë, të cilat ne akuma kishim profilin privat. Dhe nuk e di edhe se si merrni. Dhe pastaj ndolli mbasin nga që bënim tag faqet u fiksh ku kishim blerë për shembull dekorin e dhomës ose një gjë të tillë. Dhe ndolli që shikonim shumë. Dhe patim një klik kështu që a futa bëjmë. Ishte shumë bashkëtor dhe që më thonte që pse nuk e bën publike. Është diçka që mbasë mund të ecim, mbasë mund të pëlqej, nuk është se po kemi ndonjë humbje ose ndonjë gjë, thjesht ta bëjmë publike nga që ka shumë interes fotot e saja. Dhe e kështu filloj, e bëm publike dhe pasaj fillon të postojmë pak më shpesh, sepse vaza lia për rritej, ishte e 6-7 muajshe dhe po rrinte, po që ishte më shumë normal kër i flisnim, kër i busqeshnim. Pra, dashtë e padashtë, është bërë promovuese produkteve që mami ka blerë me lekët e veta normalisht, por kam njoftuar postimi i fotove dhe bërja tag, që ndërkohë edhe ai produkt tashmë dha Azalea në thojza të bëjë imazh, që është shumë interesante, e ndonjëherë gjërat aksesorë janë edhe më të bukura. Ndërkohë, në të drejtën, unë i shikoj me mjaft vëmendje, paktën kanë qenë shumë ata të cilët thonë një fëmijë mrekullueshëm, por nuk mund ta mohojnë faktin duke pasur një nën kaq të bukur. Që Azalea, nuk e di, babin e kemi njohur më anë të postimeve, por tek shikoj nënën tashmë në lidhje direkte kështu live, komplimente. Besoj që Azalea tashmë është i stifikuar fakti ka dalë kaq e bukur. Faleminderit. Faleminderit shumë. Sa kohë i dedikon? Azalea, po ta shikosh mirë, është më shumë si jati, këtë pjesën e buzëve, të hundë, se ka shumë si jati. Dhe është miksuar pak sa. Dhe ka dalë atë që bukur dhe atë që mrekullueshme. Po thoja dashtun që sa ku i dedikon në ditë, pavarësisht mënyrës së përzgjedhjes së veshjeve të ndryshme, por shkrepjeve të fotos, sa ku të dashur ose vazhdon të merresh me Azalea në momentin që do të postosh edhe fotot? Në momentin që të postoj foto, Azalea gjithmonë është e përgati sepse ne duam të shkojmë në një vend. Dhe kur dalim jashtë, gjej një moment kur kjo po e shijon edhe në basë që edhe ne po e shijojmë me të, ku kapi ato momente dhe ka shumë raste që mund të dalin shumë bukura. Mo ka shumë gjatë ditës, më hanë një qiko, po jo dhe atë shumë konë, momentin kur është Azalea në gjumë, merën pak me Instagramin, se qëfar duat të shkruaj, se qëfar fotot duat të postoj. Dhe këto i lë pausë, momentin që është Azalea, kur është Azalea në gjumë, i kompletoj krejta dhe pas ta e lë në orarë se kur duhet i postoj dhe qëfar duhet të themë se si. Pasin kur bëhet fjallë për posta, ato janë i seleksionoj të gjitha. Kur nuk është se me mërë shumë ko, seti mund të më kushtohë, mund të marim 5 minuta, në base nuk mund të themë më shumë, sepse ca shkrepje janë, me telefoni bëjmë gjitha fotot. Ndërkohë diçka dhe cilën bëri bujë edhe në mediat e huaj, tek shkruanin ishte dhe fakti i kostove të veshjeve. Si që ndronë e vërtet, Asuela, në të vërtet, pavarësisht se mos gaboj, pas publikimit të foto janë edhe kompani të ndryshme që janë vetë ofruar për veshjet Azaleas, por për para kësaj, në të vërtet, harxhoje ka shumë për veshjet e vajzës? Nuk është Në fillim nuk është të shpenzoja shumë edhe nuk kam shpenzuar shumë për rrobat e Azaleas, më shumë ishin dhurata nga familjarët tonë, nga që Azalea është fëmija i parë në familjit tona, dhe është pak i dhastuar nga dhuratat e tyre, por gjithë që fidoj në këty mënyrë, fidoj me gjëra që një najsjallin falas dhe nuk ishim nevoj që t'i blenim për shembu dhe kursenim për diqa që kushton të më shumë, cilën mund kishte, mund pëlqen të pak më shumë dhe mua. Pra, ajo shifra që shkruar nuk është se ka qënë për një veshje konkrete, mund ke qënë garderoba e Azaleas ndoshta në mënyrë të përgjishme, apo jo? Po, është garderoba e Azaleas në mënyrë të përgjishme, duke përfshirë dhurata të gjitha, dhe më dhe nësa kushton një e gjitha garderoba. Po vërsi sa nuk e kam shpenzuar aqë.
Për shembull, për afërsi sa mund të ketë qenë veshja më e shtrejtë, në rast se mund të bëjmë një afërsim që mund të shblerë dhurat nga ana juaj. Nga ana ime. Çdo gjë që kam blerë dhe në momentin që kam filluar të blerë diçka më të shtrejtë për Azalian ka qenë unë e kam pas një kupon ose një discount code, një zbritje që e kam pas nga vetë dyqanet dhe nuk është se kam pasur të një shpenzim shumë të madhë për Azalian përsa i përket veshjeve. Pra, kjo do të thotë që tashmë pra është pak... edhe Azalia ka më të lehtë sepse kompani të ndryshme në momentin që kanë parë postimet ato fotot e realizuar në mënyrë më perfekte janë ofruar apo jo Soela pra për veshje të ndryshme në mënyrë që do t'i reklamoj apo jo. Po, është shumë e vërtet ato profilet e Instagramit që kanë veshje të bukura për beba dhe për moshën e Azalias, në momentin që shifën fotot që i publikoja, kam pasur shumë kërkime që ti që të me ofërin falas, do vim që të bëj një post për to. Edhe nuk është se këtë këmbimi këtë post të bëja, vetëm sepse po mi ofrojnë ato, e vetëm ja rësia se post të t'i bëja ishte se unë ato roba që se si do i bleja. Ti është në kursia, të them të rejtë, kursia nga gjepi im, dhe ti është një të një gjë, që do i bleja, do i bleja të roba, përse do po po i bëj dhe po i bëj promovim vetëm për faktin sepse ato po më dhurojnë. Ndërkohë po shikojmë edhe Azalien që ofrohet afër mami gjithmonë dhe fakti që vetë kompanitë ndryshme janë ofruar për të reklamuar ose mund ta themi për ta bërë një imazh, kjo është gjë shumë pozitive. Ndoshta shumë herët për të folur Soela, por brenda vetes dëshira mamit, pavarësisht Azalia kur të rritë do vendosi ve. Ke krijuar ndonjë ide se çfarë ke dëshirë të bëhet vajza? Të doja shumë që Azalia të merrte rrugën të modelimit, por me sa kam parë këtu në për shtëpi, Azalia është shumë e fiksuar me topin. Krejt e kundër da, po jo. Momentin që do të luaj me gocën, thjesht merr topin dhe janë të dy shumë të kënaqur me njëri tjetrin në ato momente. Dhe prandaj nuk është së mund të them dhe një gjë konkrete, sepse po shoh dy anë të saj, një anë që sa po shef topin e shumë e kënaqur dhe hidhet, dhe një anë që në momentin që kur unë shka shkret foto, bëj dhe një foto të sajen, në këtë del shumë një, kështë që është e pa mujtë, që se si unë doja këtë që kam që i fond. Ndërkohë në fakt është e vështirë ndonjëherë sepse pavarësisht se kur të rritë do vendosi vetë, por ndryshe dëshira e mamës dhe ndryshe hapat e parë të Azalias që tregojnë krejtësisht të kundërtën, por mund t'i bëjë të dyja, pse jo? Ndërkohë fakti i të cilën unë vazhdimisht i shoh postimet që juve bëni dhe mënyra se si ajo pozon, ajo mimika ndoshta është më të lindur, por brenda vetes mos kjo është kjo një dëshirë e paralizuar nga ana e mamës dhe po mundohet ta zbatojë te vajza. Ej. Edhe mund tjetë, kam dëgjuar shumë raste që më vjetë, po në këtë të rast që nuk është, sepse nuk është se kam pasë në njërë. Vetë një dëshirë që kam pasë, gjithmonë është të bëj foto, por nuk kam pasë në dëshirë që më kam ngellur e pengë, ose ka qenë një diqa që do e doja. Edhe ma Azalian, si që të tash, nuk erdi, nuk është se doja që në fillim. Ishin ca gjëra që më bënd të shkuja drejtë sa rrugë, ta publikoja më shumë edhe të mendoj se mund të bëhet një modele ose diçan në të ardhmen. Pse? Sepse duke filluar nga reagimet shumë të mira të njerëzve, duke nga pëlqimet e shumta, nga followers, se kur njerëzit followin ata duan që ta shohin Azalian, se është edhe shumë e bullshëshur, edhe shumë e bukur në foto, momenti që bullshësh është të pamujtëm të rezistot. Po flasun se është vajza ime, po mërmenja se kështu fletë gjdo njëri për fëmijën e vetë, por ka marrë dhe nga komentet shumë të mira për Azalian, ka njerës që e përqenjë ashtë mase, këto kanë qënë më shumë që më kanë shtyrë drejtë sa rrugë, nuk është se ka qënë ideja ime ose dëshira ime pa që mund të kemë të në pa ose po t'i qka.
Soleta ashtu, ka pasur dhe nga ta që ndoshta shpeshherë pjesën e dedikimit të fotos, publikimin në mënyrë të vazhdueshëm, ta ketë parë dhe një krah tjetër. Shpeshherë dëshira nënave, sidomos për vajza, se dhe gjithmonë momentin që bësh prind, besoj dëshira për femrat është të ketë një vajzë, mënyrë se si ta veshit, kujdesi, flokët e shumë gjëra të tilla. Por ka pasur që ndoshta kanë thënë, por është fare e vogël, e pse dua ta bëj këto? Dua ta di edhe dobit që ke pasur nga krijimi ndoshta në mënyrë rastësore, ashtu si shtatë dhe juve, i një blogu të vajzës. Cilat janë dobit që ke pasur në këtë rast? Dobi, nuk mund t'i quaj dobi, e pitja që dobi që kam, kemi pasur se ne po kursejmë për robat e azaleas, ka që kjo për mërë Por as kjo nuk është pakë, nuk e pasu pasur sa shpenzon një fëmi. Po, e vërtet, po kursejmë janë shumë gjaj që të ofrohen, që cilat ti mund t'i shpenzosh për shemëll për aktivitetet e saja, mund të dërgosh dikë tjetër, pavarësisht se kjo është shumë e vogël, por mund t'i kursesh ato gjë, ato të ardhura për mendes, ke nevojë të shpenzosh në rroba. Kjo ka qenë një dobi, cilën ne kemi marrë nga Instagrami dhe e vlerësojmë. Në fakt e dashur, pyetja ime nuk është se ishte jo krejtësisht rastësore, sepse ta drejtohet të pyetje për faktin që shpesh ato komentet negative edhe mund të shmangni. Gjëja më kryesore, ashtu siç tha edhe Suela, është fakti që pjesë më të madhe të kohës se dedikon edhe për pasionin e saj për foto dhe dëshirë. E pse jo, kur azalea qëndron i bën në mënyrë perfekte, pse mos promovohet? E duhet ta pranoj faktin që jo vetëm juve që e keni vajzën aty dhe realizoni, por dhe ne kemi naknaqë syri, kështu që mos u ndalë posto vazhdimisht. Shikojmë azalean si modele të vogël të rritet. Faleminderit shumë për komplimentet. Ndërkohë duhet ta pranojmë faktin që momentin që kemi parë postimin nga ana juaj, që ke qenë një intervistë në një kanal kaq të njohur, duhet ta pranojmë faktin jo se të kemi edhe te nga zona jonë, por na ke bërë krenar, sepse aq më pak kur shikoj në mënyrë rastësore nga disa postime në rrjetet sociale, kështu që uroj të kesh të vazhdojnë të shkruan për Azalen. A ka rëndësi çmime se çfarë shkruajnë portalet? E rëndësishme është të qëndrosh në vëmendjet e tyre. Suela, faleminderit shumë, e vlerësoj jashtë mase, është e gjë më e bukur që më kanë thënë të ditë. Faleminderit. Kështu që nuk ka arsye dashur për të ndalur, përkundrazi madje. Janë to sezone të ndryshme të veshjeve, të rrobave që ndryshojnë, mund të themi muaj pas muaji, dhe qëndro po ato që të shikojmë edhe ne Azalea. Ndërkohë gjatë intervistës janë shoqëruar edhe foto që të ketë mundësi edhe publiku që ta njohë, pavarësisht ata që kanë rrjetet sociale nuk mendoj që nuk e njohin. Ndërkohë, konkretisht deri tani kemi diskutuar për bukuroshën e vogël, por Suela, në jetën e përditshme, çfarë bën apo dedikimi vazhdimisht të vajzës sepse është akoma e vogël? Dhe i pak muaj që më kam punuar nga shtëpia, në momentin që Azalia ishte në gjumë, ose po lunte, ose diqa tjetër, pra ndaj dhe kam qenë pak e shputur, në kërse kam postuar ka shpesh sa postoj tani për Azalian, por për momentin jam gjithë kohës, dhe shpo mere me Azalian, se tani ka dhe më shumë aktivitete, dhe ka do më shumë vëmendje, se më pak linte edhe më shumë gjatë vitës, linte edhe më pak, sepse lunte edhe me pak dhe tani do më shumë vëmendje sa jashtë. Absolutisht, duke u rritur, duke u rritur vëmendja është edhe më e madhe. Ndërkohë e dashur, për shkak edhe të vajzës, sepse është edhe orari që duhet të përkushtohesh, por edhe një pyetje të fundit kisha. Kemi parë që bën edhe kombinimin vajzën të cilat unë i shikoj dhe i adhuroj në momentin që i shikoj nëna. Është e vështirë për të gjetur këto kombinimet e duhura, por është pak e vështirë për në disa raste, kur unë duhet i kërë ti promovoj vetë, se duhet i kombinoj vetë. Por në rastet të Instagramit, për shembull, ne kemi, në janë ofruar, ato, si që kanë karpi, ka qënë pjesa e fundit, po të para disa e fundit, dhe ka qënë nga një kompani shumë e madhe, ndërë kontarë, ndërë kontarë, ndërë kontarë, ndërë kontarë, një bashkëpunim me ta, sepse ka ta kanë lançuar edhe për fëmijët. Tani dhe na kanë ofruar që t'i të bëjmë një të foto. Pra kanë që ka qënë e gjitha nga dhurat nga të tjerët. Kjo është një lajm i mrekullueshëm, më uroj suksese, por përpara se ta mbyll, nga ana jonë na përqafo shumë vajzën, i uroj suksese. Të ketë një vazhdimsi po kaq të suksesshme. Ndërkohë, besoj po është edhe publiku që edhe lajm që ka jashtëzakonisht e bukur. Tamam tipike vajzave bufe.
Nuk është edhe shumë në humor, se ka dhe pak orare tani, do ato vete, do përkushtimin e mamit 24 orë, përveç se kur e ngjum, edhe kur e ngjum edhe më kërko. Kjo duket qartë. Ndërkohë dhe ne e dashur nuk po të mbaj më. Të falenderoj jashtëzakonisht për kohën, sepse të kesh një fëmijë të vogël nuk është edhe lehtë të gjesh për intervista. Të uroj suksese dhe kur ke gjëra kaq të bukura për të ndarë, me ne jemi mirëpritur. Faleminderit shumë, faleminderit shumë juve. Ndërkohë një puthje nga ana jon për Azalean. Bye bye, të tregoj. Bye. Pafshim të përqafojmë shumë. Ndërkohë, miq të Star Trek së bashku nuk kemi përfunduar këtu, do të jemi përsëri së bashku në pjesën e ditë.